Unë jam i burgosuri yt, rroj me prangat që ti m'i ke vënë. Po çudi, as qelia s'më mbyt. Dhe s'më mbyt as dritarja e zezë. Kur ti prangat m'i hodhe në mish, unë i putha duart e tua. Është rast i pashembullt ta dish që xhelatin ta puth a ta dua. I përndjekuri yt erotik, i përndjekur të mbetet gjithmonë. Erotizëm i mirë a i lig, hidhmë duart në fyt, torturomë. Ky burgim sa do zgjasë s'e di, i përjetshëm do kisha dëshirë. Veç ti eja më shih në qeli. Të përndjekurit tënd i vjen mirë.